grabitjen e mandatit të nëntë në fjerë. Dhe maskarada e KQZ-s duhet të marrë fund, ashtu si kundër Sali Berisha, i cili e orkestron të maskarad, duhet të heqë dorë nga ideja se mund të grabis mandatin e nëntë Partisë Socialiste në fjerë, në qovë se nuk do që Partia Socialiste të mos i njojë zgjedhjet. Është e pa tolerushme dhe ne do ta bëjmë të pa mundur që kjo paloqeveri në formime sipër ende pa u bërë qeveri ta nisë me një grabitje të kësaj për masë. E theksoj edhe njërë tjetër që jo vetëm mandati i nënt në fjerë, por edhe gjithçka tjetër që duhet bëhet transparente për popullin sovran nga vendimi i 28 qershorit do të zbardhet me do e mos, dhe ne nuk tërhiqemi asnjë milimetër nga mbrojtja e interesit madh të Shqipërisë dhe shqiptarëve për të mos lejuar që në vitin 2009 në mes të Europës vota të cënohet dhe vullneti i popullit sovran të deformohet.